Asnjë grek nuk futet në Shqipëri. Policia posto blok ekstra në Kufi dhe Bularat. Zyrtarisht, policia konfirmon se janë kthyer rreth 100 shtetas grek dhe 3 gazetar. Një pjesë e tyre janë pjesë e listës së personave non grata në Shqipëri, përfshirë dhe 3 gazetarët grek. Dy lubime do të mbahen sot për Kostandino Kacifasin, i pari në Bularat dhe i dyti në Gjirokastër. Organizatorët e këtij tubimi kanë kërkuar leje për zhvendosjen nga qendra muzeale e qytetit deri në hyrje të tij në rrugën nacionale tek ura e lumit. Nga ana tjetër, policia e Kosovës kanë dhënë leje për organizimin e tubimit vetëm në sheshin e Çerçis nga ora 11 deri në orën 13. Mediat greke kanë shpërndar një njoftim ku theksojnë se ditën e shtunë në orën 8 dhjetor, ora 11 do të mbahet një ceremoni përkujtimore për Kostandinos Kacifas në kishën e Athanasit në Bularat. Në drejtorinë e qarkut të Gjirokastrës kanë mbërritur forcat e antiterrorit dhe ato të Reneas. Në gatishmëri për të ndërhyrë në rast se ekstremist grek hyn ilegalisht në vendin tonë për të marrë pjesë në omazhet për Kacifasin. 35-vjeçari Kostandinos Kacifas u vra gjatë shkëmbimit të zjarrit me Renean më 28 tetor në Bularat të Gjirokastrës, gjatë festës së përvitshme në përkujtim të ushtarëve grek të rënë gjatë luftës së dytë botërore në territorin e Shqipërisë. Fillimisht, ai ka qelluar me armë zjarri ndaj policisë, ndërsa mëtej uniformat blu u vu në ndjekje të tij. Ai nuk e ndali të shtona drejt mjeteve të policisë. Pas disa orëve përpjekje, 35-vjeçari u rrethua, por edhe nga aty nuk i ndali të shtonat. Kjo bëri që gjatë shkëmbimit të zjarrit të mbetet i vrarë, duke refuzuar që të dorëzohej.